Shikues të nderuar, mirëmbrëma, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 22 në RTK. Kosova dhe Serbia nuk arritën marrëveshje për targat, pavarësisht faktit se ishte afati fundit konform mujdisë së 30 shtatorit. Zëvendës kryeministri kosovar Besnik Bislimi dhe Petar Petković u takua në prezencë të ndërmjetësit evropian Miroslav Lajçak, por ishte ky edhe një rast për t'u konfirmuar qëndrime diametralisht të kundërta të palëve. Emisari Lajçak ka ftuar palët që të takohen sërish në ditët në vijim për të rënë dakord mbi rrugën përpara. Kosova dhe Serbia nuk kanë arritur marrëveshje për targat. Emisari speciali BE-s Miroslav Lajçak ka thënë se Kosova dhe Serbia nuk kanë arritur pajtim rreth marrëveshjes për targat dhe u kanë bërë thirrje krye negociatorëve të dyja shteteve për një takim të ri për të vazhduar diskutimet. Sot nuk është arritur asnjë marrëveshje për targat. I ftoi krye negociatorët të takohen sërish në ditët në vijim për të rënë dakord mbi rrugën përpara dhe për të vazhduar diskutimet për çështje të tjera aktuale. Ne presim që të gjithë aktorët të përmbahen nga veprimet, të cilat mund të rrezikojnë sigurinë në teren. E krye negociatori i Kosovës, Besnik Bislimi, deklaroi sot se nuk ka pasur gatishmëri nga pala serbe që të arrihet marrëveshje. Fatkeqësisht ka zero gatishmëri nga pala serbe për me u takurdu për një solucion të mundshëm brenda kornizave që i ka para pa pika 3 e marrëveshjes së 30 shtatorit. Bislimi ka folur edhe për hapat e mëtutjeshëm që do t'i ndërmarë qeveria e Kosovës. Ne do të trajtojmë lirinë e lëvizjes në të njëjtën mënyrë si që trajtojnë edhe pala serbe. Ndërkaq për tabelat KM, të cilat kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë ilegale, do të ofrohet një opsion se si do të kalojmë tek targat normale. Me 30 shtator të vitit të kaluar në Bruxelles, është arritur një marrëveshje e përkohshme lidhur me targat, me kusht që një marrëveshje përfundimtare të arrihet brenda 6 muajsh. Tre senatorët amerikan kanë rikonfirmuar mbështetjen e Shteteve të Bashkuara për rrugën euroatlantike të Kosovës. Senatorët amerikan Jeni Shin dhe Tom Tillis dhe Chris Murphy zhvilluan takime me krerët shtetror, presidentin Vjosa Osmani e kryeministrin Albin Kurti. Presidentja tha se i ka njoftuar amerikanët për rolin destruktiv të Serbisë si një aliate e Rusisë. Mbështetje të fuqishme mori Kosova këtë të enjtë për synimin drejt antarësimit në NATO. Kjo mbështetje erdhi nga tre senatorit amerikan Jeni Shin, Tom Tillis dhe Chris Murphy që zhvilluan takime me krerët shtetror. Pas takimit më shumë se një orë në zyrën presidenciale, senatoria Shahin rikonfirmoi mbështetjen e Shteteve të Bashkuara për rrugën euroatlantike të Kosovës. I mirëpresim aspiratat e këtij vendi për të qenë pjesë e NATO-s. Unë dhe senatori Tillis jemi si bashkryesues të grupit punues për NATO dhe mirëpresim mundësinë për të punuar bashkërisht që të mbështesim atë çfarë bën NATO-ja dhe aspiratat e shteteve si Kosova që janë të interesuar të bashkohen NATO-s. Dëshirojmë të shprehim përkrahjen tonë dhe aspiratat tuaja të vazhdueshme për të lëvizur drejt BE-s dhe partneritetin tuaj me Perëndimin. Presidentja e shtetit Vjosa Osmani tha se ka informuar senatorët për rolin destruktiv të Serbisë si një aleate e Rusisë. Natyrisht që nuk është sekret se rendi sigurisë brenda kontinentit evropian është në nënkërcënim. Ka pasur dhe vazhdon të ketë një interesim serioz nga Rusia që ta destabilizoi kontinentin dhe rajonin tonë. Informova mysafirët tonë nga Senati i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po ashtu për rolin destruktiv që Serbia vazhdon ta luaj në rajonin tonë si aleat i Rusisë, në një përpjekje për të tërhequr rajonin ton drejt së kaluarës. Pas presidencës, senatorët vazhduan në kryeministri në takim me shefin qeveritar Albin Kurti. Gjatë diskutimeve tona folëm për interesat tona të përbashkëta për të vazhduar për proceset e Kosovës për t'ju bashkuar NATO-s e bashkimit evropian. E tash është më urgjente se kur që të sigurojmë se shtetet si Kosova, që janë në periferi të një Rusie të vënë në kënd, që ato shtetet të kenë mbrojtje e të gëzojnë mbrojtje. Prandaj na vjen mirë që dëgjuam për të gjitha ato përparime sa i përket reformave që kanë të bëjnë me antarësimin në NATO dhe do të mundohemi të punojmë në Washington që të gjejmë metoda e mënyra të reja se si të punojmë bashkarisht për ta mundësuar këtë. Kosova ka mbajtur qëndrimin e njëjtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO-n dhe Bashkimin Evropian.
ndërka që në anën tjetër kemi autokracit, të cilët mund të jenë të ndara nga populli i tyre, por po bashkëpunojnë me njëra tjetërën. Para Kosovës, senatorët amerikanë kanë qëndruar në Serbi, e Bosnjë e Hercegovinë. Në Komitetin për Politikë të Jashtme të Parlamentit Evropian është debatuar për zhvillimet në Kosovë në prag të përgatitjes së rezolutës e cila do të votohet në verë. Autoria e kësaj rezolute, eurodeputetja Viola von Kramon, e ka cilësuar të papranueshëm faktin për mos liberalizimin e vizave. Të pranishëm në debat ishin edhe përfaqësues të institucioneve të tjera evropiane. Liberalizimin e vizave për Kosovën, eurodeputetja Viola von Kramon e konsideron si çështje urgjente. Ajo e ka cilësuar si të papranueshëm faktin se qytetarët e Kosovës akoma nuk e gëzojnë lirinë e lëvizjes. Kosova i ka plotësuar të gjitha kushtet e nevojshme për regjimin pa viza me BN. E kam bëri përsëritur vazhdimisht nevojën për liberalizimin e menjëhershëm të vizave. Qytetarët e Kosovës e meritojnë të gëzojnë lirinë e lëvizjes, pasi janë të vetmit evropian që janë të privuar nga kjo e drejtë. Në Komitetin për Politikë të Jashtme të Parlamentit Evropian, është vlerësuar përshtatja e politikave të Kosovës me politikat evropiane, sa u përket sankcioneve ndaj Rusisë. Kosova me iniciativën e saj është rreshtuar dhe ka ndërmarrë veprimet e qarta kundër Rusisë dhe ka mbështetur sanksionet të BE-s. Si që dini, Kosovës nuk i kërkohet formalisht të bashkohet më BE-n, por ky është një sinjal i rëndësishëm që ata po e dërgojnë në këtë moment të rëndësishëm në kontinentin tonë. Kramon ka shprehur keqardhje përse autoritetet vendore nuk po shfrytëzojnë shoqërinë civile, e cila sipas saj në Kosovë është shumë konstruktive. Ajo gjatë fjalimit gjithashtu referua edhe hapësirës mediale. The media landscape has been distorted last years. Sulmet dhe gjua shpifëse ndaj gazetarëve janë të papranueshme, ku një pjesë e përgjithësisë fatkeqësisht e kanë zyrtarët më të lartë politik në Prishtinë. Megjithatë, Kosova padyshim po shquhet në rajonin e Ballkanit Perëndimor kur bëhet fjalë për liritë e medjeve. Emërimi i bordit të ri të radiotelevizionit të Kosovës do të çojë në depolitizimin e transmetuesit publik. Drafti i rezolutës për Kosovën tani është i hapur për amandamentim. Teksti final do të hidhet në votim në verë, në seancë plenare ku merr versionin formal të rezolutës së Parlamentit Evropian. E majoranca duket se ka lëshuar pe për çështjen e themelimit të Komisionit Hetimor Parlamentar për Energjinë Elektrike. Seanca është caktuar më 28 prill ku pritet të diskutohet për këtë komision, ndërkaq partitë opozitare PDK e AK kanë shprehur dyshimet e tyre për mos themelimin e këtij komisioni. Çështja e formimit të Komisionit Hetimor Parlamentar për Energjinë ishte temë diskutimi në mbledhjen e kryesisë së kuvendit. Sipas shefes së grupit parlamentar të vetëvendosjes, Mimoza Kusari Lila, në seancën e radhës do të diskutohet për këtë kërkesë të PDK-s, e mbështetur edhe nga LDK e AAK, por që sipas saj janë dy forma për procedim. E para është që mund të tërhiqen në nënshkrimet e njërit grup parlamentar, në këtë rast i vetmi me nënshkrime më pak është grupi parlamentar i Aleancës dhe të mirë nënshkrimet e një grupi tjetër parlamentar që tashmë vetë është nënshkrues asaj liste sërbe, apo edhe të tërhiqet komplet ajo kërkes dhe të procedohet i njërit grup parlamentar të opozitës dhe të votohet në atë përmbajtje. Shefat e grupeve parlamentare të opozitës kanë shprehur pakënaqësitë e tyre për mos mbështetjen e opozitës për këtë komision. Ata kanë shprehur edhe dyshimet e tyre. Nuk dojnë transparencë për shpenzimin e parave të taksave të qytetarëve të Republikës Kosovës, nuk dojnë transparencë se si është shpenzu gjatë kësoj periudhe. Nuk dojnë transparencë me në raport me punësimet familjare që jënë raportu nga mediat, jo nga opozitë. Lëvizja vetë vendosje e kundërshton themelimin. Pra, çka janë duke fshehur nga një komision hetimor, i cilin të kaluamën ka ndodhë për shumë tema. Në PDK thanë se do të ngrenë kallëzim penal kundër zyrës së regulatorit për energji në prokurorinë speciale për mos respektim të vendimit të gjykatës për çmimin e energjisë elektrike.
Fshilli Prokurorial i Kosovës në mbledhjen e sotme me votim unanim ka caktuar prokurorin Besim Kelmendi ushtrues detyre të krye prokurorit të shtetit. Ndërkohë presidentja Vjosa Osmani ka takuar përfaqësuesit e organizatave të shoqërisë civile për të diskutuar procesin e përzgjedhjes së krye prokurorit të shtetit. Osmani falenderoi përfaqësuesit e shoqërisë civile për pjesëmarrjen aktive në monitorimin e procesit të përzgjedhjes së krye prokurorit të shtetit, duke nënvizuar se çdo rekomandim i identifikuar përgjatë procesit do të shqyrtohet me kujdes të veçantë. Në njoftimin për medje, thuhet se Osmani do t'i vazhdoj konsultimet edhe me aktorë të tjerë të përfshirë në këtë proces për të siguruar që kanë qenë i drejtë dhe i pranueshëm. Përfaqësuesja e Unionit të Transmetuesve Evropian Radka Beçeva është pritur në takim nga kryetaria e Komisionit për Administratë Publike, Pushtet Lokal, Media dhe Zhvillim Rajonal Daor Sakica. Në këtë takim ku ishin të pranishëm edhe përfaqësuesit e RTK-s, u diskutua për zhvillimet e fundit në transmetuesin publik, duke përfshirë planet për hartimin e ligjit të ri e përmes të cilit do të zgjidhen çështjet etike, si prona dhe financimi. Zyrtarja i BIU-s shprehu gatishmërinë për të dhënë kontribut në hartimin e projekt ligjit të ri. Kryetaria Komisionit Parlamentar për Medje Daor Sakica foli për hapat që janë ndërmarrë për të siguruar funksionimin e RTK-s si institucion i pavarur në shërbim të publikut dhe mirëpriti gatishmërinë e IBU-s për të ndihmuar zhvillimin e RTK-s. Ajo po ashtu bëri të ditur se projekt ligji për RTK-n do të jetë në agjendën e kuvendit në vjeshtë të këtij viti. Në kuadër të reformave që janë ndërmarrë dhe po vazhdojnë në njësinë e medjave online në radiotelevizionin e Kosovës, pas një periudhe pothuajse 8-vjeçare, RTK ka filluar me publikimin e lajmeve të komuniteteve jo shumicë në gjuhën boshnjake, turke dhe rome në platformën online rtklive.com. Kjo nismë është bërë në përputhje me kërkesat e bordit për të zbatuar ligjin për RTK-n, i cili e obligon RTK-n për realizimin e të drejtave kushtetuese të komunitetit serb dhe komuniteteve të tjera jo shumicë, në lidhje me ofrimin e informimit publik dhe shpërndarjen e përmbajtjes ofruar nga transmetuesi publik. Vazhdojmë tutje, në Prishtinë është mbajtur forumi ekonomik Kosova-Austri. Ky forum bashkoi 16 kompani të ndryshme me qëllim promovimin e biznesit dhe nxitjen e investimeve të mëtejshme direkte nga kompanitë austriake në vendin tonë. Nga qeveritaret u bë thirrje që të investojnë edhe në hekurudhën Prishtinë-Durrës. Kosovës vazhdojnë t'i mungojnë investitorët strategjik. Megjithatë, kryeministri Albin Kurti dhe ministrja e Industrisë dhe Tregtisë Rozete Hajdari thonë se Kosova ka potencial për investimet e huaja dhe është vendi më i mirë për të bërë biznes. Këto dokumente i dhanë në forumin ekonomik që u mbajt në Prishtinë. Me që po flasim për shtëpi të dytë kur të takohemi me palët austriake, dua të përmendi lidhjen historike të projektit hekurudhor Karl Gega. Ndërtimi i linjave hekurudhore në Austri janë rezultati Karl Gegës. Ftoj qeverinë austriake të na bashkohet në projektet infrastrukturore. Duam të ndërtojmë hekurudhën Prizren-Durrës dhe pse jo ta emrojmë hekurudhën Karl Gega. Kosova është vendi më i mirë për bërje të biznesit. Kosova ofron një lokacion të mirë strategjik në zemër të Ballkanit për të bërë biznes. Kemi investuar në infrastrukturë që këto biznese të kenë qasje sa më të mirë. Austriakët thonë se shteti i tyre ndihmoi Kosovën në shumë procese politike, por mbështetja e tyre do të reflektohet edhe në aspektin e investimeve ekonomike. Austria është investitori i katërt në Kosovë. Austria ka mbështetur aspiratat e Kosovës për antarësim në NATO dhe liberalizim të vizave. Marrëdhëniet tona me Kosovën janë më të fuqishme se kur. Austria është investitore në shumë fusha të ndryshme, ku mbi 2500 vende pune janë krijuar përmes këtyre investimeve. E përfaqësuesit e kompanive austriake në Kosovë thonë se kanë investuar kryesisht në energjinë e ripërtërishme. Në forumin ekonomik Kosovë-Austri morën pjesë 16 kompani të sektoreve të ndryshëm. Dëmet në kulturat bujqësore si pasojë kushteve klimatike po u sjellin probleme fermerve. Disa kanë aplikuar edhe sigurimet në bujqësi, mirë po kërkojnë përkrahje nga shteti. Nga ana tjetër, Ministria mbetet e përkushtuar në mbështetjen dhe zgjerimin e sektorit të sigurimeve në bujqësi.
Ky është fermeri Gjavit Kozhani që ka të mbjela disa hektar me mjedër, prej se cilës thot se ka të ardhurat të knaqshme dhe treg të sigurt. Kozhani, cili përveç familjes ka edhe të punësuar, thot se i mungon për krahja nga ana e shtetit, pavarësisht se ka bërë kërkesa për ta ndihmuar, sidomos kur kushtet klimatike ja kishin dëmtuar mjedrat. Kërkesa kena bon, edhe jena të nevojshëm për ndihmë nga qeveria, për fat keq ndesat nuk ku mujtë me morë, ku më apliku, sholat dënzruti, kërkeset e tuna aprovuhen. Çka ke kërku kryesisht? Për frigorifera. Për me rujt mjetrën, se ka njerë për ndohet dhe mjetra shumë, nuk ka mundësi të blirë si miqu, me posë frigoriferin. Duke e parë se mund të ketë sërish dëmtimet të kësaj kulture buqësore, a i deklaron se është e nevojshme që të bëhen sigurimet në buqësi. Ja vlen me punu mjetrën, kena posë të loshe pak me kunat, si për shemëll kum posë me temperaturat lorta, për fatë mirë e kum posë, e kum po pagesën e sigurimit, dome e kompos 50%. Gjavit Kozhani, cili ka të mbjela 3.5 hektar me mjedër, vitin e kaluar kishte bler policën e sigurimit, pre se cilës ishte rimbursuar pas dëmtimit të kësaj kulture bujqësore. E pikrish për rëndësinë e sigurimeve, Ministria e Bujqësisë dhe Korporata Financiare Ndërkombëtare bajti takim me temën Sigurimi Bujqësisë në menaxhimin e rrezikeve të motit. Ne do të vazhdojmë në programin e pagesave direkte ku kemi prezantuar subvencionime në masën prej 75% të primës së sigurimit për sigurimet bujqësore, edhe presim që të kemi rritje të numrit të fermerëve të cilët sigurojnë prodhimet e tyre përkundër rrezikeve të motit dhe faktorëve tjerë. Vetë fakti që ministri dhe qeveria ka zotuar 75% të financimit, të primit, sigurimit, besoj që është një shtes, një faktor shtes që kjo me të vërtet që kërkesa e të rritet prej fermerve që të lenë këto policat sigurimit. Për të tejkaluar sfidat, shumë vende kanë filluar dhe zbatuar skemat e sigurimeve buqësore duke undihmuar fermerve që të blenë policat e sigurimit. Është hapur webfaqja në kuadër të administratës tatimore të Kosovës për të aplikuar punëtore të sektorit privat për të përfituar nga 100 euro në kuadër të pakos së fundit të qeverisë. Zyrtar të qeverisë ka njoftuar ditë më parë se me nga 100 euro do të ndihmohen familjet me asistencë sociale, pensionistët, punëtorët e sektorit publik dhe ati privat dhe studentët. Nga kjo shumë do të përfitojnë rreth 800.000 qytetarë. Ndrojmë temë të informacionit. Tre mjek janë sulmuar nga qenët të ndacak në 24 ore të fundi, derisa dy prej tyre kanë kërkuar trajtim mjekësor në klinikën emergjente. Njëra nga mjeket ka marrë lëndime të rënda në kokë e në gjymtyr pas sulmit të qenëve brenda hapsirave të ÇKUK-s. Mjeku kujdestar në klinikën emergjente, Avdush Bajgora, ka njoftuar për gjendjen e pacientës. Ndjekim deklaratën e tij. Në mëngjes në orë 8 është sjellur një pacient e cila me profesion është mjeke në qendrën emergjente e cila ka pasur lëndime në kokë bukur të mëdha nga qendrët e ndacak, gjithashtu në regionin lumbal dhe në ekstremitetet e poshme. Pas ekzaminimeve dhe trajtimeve të cilat janë bërë këtu në qendrën emergjente, pacienti është pranuar për mjekim të mëtejmë në klinikën infektive. Dy ditë teste, 200 pyetje për nxënësit. Këto janë ndryshimet që ka pësuar testi i arritshmëris i cili do të mbahet në qershor. Anika Fona e Eris Syla janë nxënës të klasës së 9. Ata po përgatiten për testin e arritshmëris e që si vjet duke të jetë më sfidues. Kena hup shumë sem edhe nuk kena qenë si gjithmonë. Edhe për arsye që kena kam bo me ma shumë pytja, është një farloj frike të na. Unë mënoj që ma mirë që është ndo në testi dy pjesë, se tash i kemi ndo me lëndë shëqerore dhe lëndë natyrore. Mësim dhënësit thonë si këtë test do të tregoj gjendjen reale të sistemit arsimor për klasat e nënta. Në muaj maj është i planifikum që të bëha testi mbranshëm, ku tani në kuadrët rezultateve që nëzirën, saktorën edhe në lëndë ku ata ka nevoj më shumë. Që fëmijët thjeshtë ditën e testit tjetë ma pregaditur dhe tjetë ma ofër përgjigjeve të sakta rrëth
pasoj për çka janë thirrë. Zëvendës ministri i arsimit Tukaçin Popovsi tha se kjo forme testimit do të ketë rezultate më të mira. Arsyeja për këtë ka qenë sepse me një numër të vogël të pyetjeve në një lënd, nuk mund të vlerësohet në mënyrë të drejtë njohuria e nxënësve në atë fushë. Në testin e arritshmërisë, këtë vit do të jenë 200 pyetje në 9 lëndë mësimore, prej tyre 4 shoqërore dhe 5 të tjera shkencore. Më 4 qershor, testi do të mbahet në lëndët gjuhë shqipe, gjuhë angleze, histori dhe gjeografi, ndërsa më 14 qershor, testi do të mbahet në lëndët matematik, informatik, fizik, kimi dhe në lëndën e biologjisë. Edicionin e vazhdojmë me një informacion nga rajoni. Gjykata e Shkupit e ka dënuar në mungesë me 7 vjet burgi kryeministrin Maqedonas Nikola Gruevski. Ai u shpall fajtor për rastin parcelat mbi ujë, ndërsa ndodhet në Hungari, ku ka marrë azil politik. Ish kryeministri Maqedonas Nikola Gruevski u dënua me 7 vjet burg nga gjykata themelore në Shkup. Ai akuzohet për pastrim parash, përfitim të paligjshëm dhe fshehje të pronës. Për të njëjtën vepër, kushëriri i parë Gruevskit, ish drejtori për siguri dhe kundër zbulim Sasha Mjalkov, u dënua me 1 vit e 3 muaj heqje lirie, kurse biznesmeni Orçe Kamçev u dënua me 1 vit burg. Me vendimin gjyqësor u vërtetua teza e prokurorisë se i pandehuri Gruevski dhe të tjerët kanë kryer veprën penale të larjes së parave. Gruevski, derisa ka qenë kryeministër, ka vepruar në mënyrë korruptive, ka marrë pronë dhe nuk e ka paraqitur, njoftoi gjykata në Shkup. Nikola Gruevski aktualisht jeton si azilant në Hungari, ai u arratis nga Maqedonia e Veriut në nëntor të vitit 2018. Për më shumë se 10 vite, Gruevski u thoqi me qeverinë në Shkup. Presidenti i SHPA-s shpalli një rond të ri të ndihmës për Ukrainën prej miliona dollarësh, ndërsa në Ukrainë përpjekjet për të evakuar Mariupolin vazhdojnë, por qyteti mbetet nën bombardimet ruse, thonë zyrtar Ukrainas. Today, I'm announcing another $800 million. Presidenti i SHPA-s Joe Biden ka njoftuar për një paketë shtesë ndihme prej 800 milion dollarësh për Ukrainën. Ai bërë të ditur se do të ndahen edhe 500 milion dolar për administratën ukrainase. Biden shpalli edhe një program të ri që do t'i lejoj Ukrainasi të ikin përkohësisht në SHPA. Bashkimi për Ukrainën do t'u lejoj qytetarve që ka një sponsor amerikan të qëndrojnë deri në 2 vjet, por nuk do të ofroj një rrug drejt shtetësisë, tha Biden. Në anën tjetër, forcat armatosura gjermane transferuan 21 shtetas të plagosur Ukrainas nga Polonia në Gjermani për trajtim spitalor. Gjatë ditës, kryeministrat e Spanjës dhe Danimarkës vizituan Kievin për të mbështetur presidentin Zelenski. Ata diskutuan me presidentin Ukrainas edhe për ndjekjen penale të krimeve të luftës dhe shkeljen e të drejtave të njeriut, njoftojnë media. Dërsa presidenti rus Vladimir Putin ka deklaruar se nuk ka nevojë të sulmohet zona industriale rreth fabrikës së çelikut në Mariupol. Ai ka shtuar se ata që dorëzohen do të trajtohen në përputhje me konventat ndërkombëtare. E katër autobus evakuimi arritën të largohen përmes një korridori, megjithatë nga tereni u tha se forcat ruse vazhduan bombardimin e qytetit Mariupol. Ndërkohë presidenti i Ukrainës tha se forcat e tij nuk kanë mjaftueshëm armë për të mposhtur ushtrinë ruse në këtë qytet. Ndryshe nga Luhansku, mësohet se 80% e territorit është nën kontrollin rus mes një betaje për kontrollin e rajonit të Donbasit. Gjendje e rënduar për civil përshkruhet edhe në Harkiv. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendje. Mirupafshim.